Meri, duke shfaqur një qëndrim ashpër, hyri në një debat intensiv me Vesën, duke shkaktuar një atmosferë të ndezur në shtëpinë e Big Brother Vip. Kjo përplasje ashpër bëhet më e komplikuar kur Meri përdor fjalë ofenduese ndaj Vese, duke thënë se ajo është bespreme dhe se nuk i zihet besë. Vesa përgjigjet me zemërim dhe konfuzion, duke mohuar akuzat e Meris dhe duke tentuar të mbrohet nga sulmet personale. Ky moment i tensionuar pasqyron një ndërveprim të fuqishëm emocional mes tyre, ku fjalet e rënda dhe akuzat personale shtojnë pasigurinë dhe rivalitetin midis tyre, ndërkohë që tensionet rriten. Banorët e tjerë të shtëpisë ndjekin ngjarjet me shqetësim dhe shpresa për një zgjidhje paqësore. Ndërkohë që Meri dhe Vesa vazhdojnë debatin, shikuesit presin të shohin se si do të zgjidhet kjo konflikt dhe nëse do të ketë ndryshime në marrëdhënien e tyre në të ardhmen. Ky moment i ashpër dhe emocionues shton një shtres të re tensionesh në shtëpinë e Big Brother VIP, duke e bërë atë një vend plot me ngjarje të papritura dhe zhvillime dramatike. Shikuesit presin të shohin se si do të evoluojë kjo marrëdhënie e komplikuar dhe si do të ndikojë në dinamikën e shtëpisë në ditët në vijim.